Pas një pune gjurmuse, bazuar dhe në informacionet e marrë në rrugë operative për një ambient të përshtatur për kultivimin e bimëve narkotike nga strukturat e hetimit të krimit në DVP Durrës, në bashkëpunim me Komisariatin e Policisë Durrës, u organizua dhe u finalizua operacioni policor i koduar me Shigili. Gjatë këtij operacioni në Shëmblash, u evidentua një banese përshtatur për kultivimin e bimëve narkotike në të cilën kishte lidhje të palishme të energjisë elektrike. U arrestua në flagrancë shtetasit me inicialet SHK dhe djali i tij shtetasi me inicialet IK, banues në fshatin Shëmblash. Në katin e 4 të banesës së shtetasit SHK, u gjetën dhe u sekuestruan 15 kg, 100 gram lëndë dyshuar kanabis sativa dhe 254 bimë narkotike. Në vijim të veprimeve janë arrestuar në flagrancë edhe shtetasit me inicialet DA, SP dhe AK, punojës të OSHE-s, pasi nuk kanë kallëzuar për krimin dhe kanë shpërdoruar detyrën. Materiale do t'i kalojnë prokurisë për veprime të mëtejshme.